në përpjekje për të fituar garën zgjedhore dhe për të pasur numrat e duhur që të zgjidhej për një mandat të dytë si president, Sali Berisha përdori të gjitha mënyrat. Një ndër këto mënyra ishte përjashtimi nga kandidimi në zgjedhjet e 26 majit 96 të figurave kryesore e potenciale të PD-s, duke filluar nga Servet Pullumbi, në kryetari pari Partisë Socialiste dhe udhëheqësira Alik sa i partije me kryetarin Fatos Nano në burg dhe vijuar me patriarkun e letrave shqipe Dritëroa Golli, Gramoz Ruçi e të tjerë. Berisha u mohoi kandidimin për deputet plot 35 figurave kryesore të socialistëve, i akuzoi se ishte spion të sigurimit të shtetit, kështu që një nga elementët e luftës së Berishës kundër opozitës ishte presioni me hapjen e dosjeve të ish-spionëve të sigurimit, pas dhunës fizike e burgosjeve, persekucionit të medias opozitare dhe largimeve nga puna përmes nenit famkeq 24-1, Berisha nisi gjuetin e shtrigave me dosjet e ish-sigurimit të shtetit duke futur në lojë institucionin e parë të verifikimit të pastërtisë së figurave të politikanëve, Komisionin Mezini. Përveç figurave të sulmuara brenda PD-s, sa i dilnin kundër si ish-spion sigurimi, Berisha zhvilloi diversion me dosjet e spionëve kundër krerëve të Partisë Socialiste dhe opozitës. Këtë diversion ai e përdori në listën e emrave të drejtuesve të SMAJT-s, afro 2 muaj përpara zgjedhjeve të 26 majit 96, konkretisht në muajin mars 96. I pafuqishëm përballë konsumimit nga pushteti dhe ndikimit të PS-s dhe opozitës në elektorat, Berisha përgatiti një ligj në parlament që zgjedhjet e 26 majit 96 të bëheshin me njerëz që kishin hapur dosje, duke etiketuar disa kandidat për deputet të PS-s si ish-spion sigurimi. Ligji përfshinte gjithë politikën, por Komisioni Mezini i ngritur nga Berisha në fund të verifikimit të pastërtisë së figurave politike, nxori spion vetëm figurat kryesore nga radhët e politikanëve të PS-s e të opozitës së asaj kohe. Nuk u përmend asnjëherë se vetë Sali Berisha ishte madje spion i dyfisht në shërbim të sigurimit dhe të UDB-s. Azem Ajdarin dhe deklaratën e tij me këto akuza e kishin aty përfaqësuesit e Komisionit Mezini, por asnjëherë nuk e pyetën për penicilinën. Madje kishin lexuar as deklaratën e asaj kohe të Hysen Shoshorit në një media të prijavshme, ku thoshte se Berisha i kishte dalë dëshmitar për dënimin me vdekje të tij. Ky ishte një komision që u ngrit me urdhër personale të qëllimshëm të Berishës për të goditur drejtuesit e opozitës. Përpara zgjedhjeve të 26 majit, përmes Komisionit Mezini, Berisha bëri një listë kundërshtarësh politik dhe la jashtë garës për zgjedhjet parlamentare të 26 majit një sër kandidatësh për deputet të PS-s dhe të Majtës Shqiptare. Për këtë komision verifikimi ata rezultuan me njolla në të kaluarën si spion sigurimi e si bashkëpunëtor të komunizmit. Komisioni Mezini hartoi dhe shpalli listën me 35 emra të kandidatëve për deputet të PS-s dhe të SMAJT-s për garën elektorale të 26 majit 96. E vetmja përgjigje që u ka mbërritur në atë kohë kandidatëve për deputet, por edhe figurave të njohura të SMAJT-s, ka qenë fjalia: "Kta i përfshin neni numër 2 i ligjit antigenocid." Lista përbohej nga Servet Pullumbi, Gramoz Rushi, Dritëroa Golli, Kastrioti Islami, Ylli Bufi, Ndre Legisi, Fehmi Abdiu, Shkëlqim Cani, Mojkom Zeqo, Leontiev Çuçi, Sabit Brokaj, Mehmet Loci, Vladimir Metani, Fatos Muço, Zydi Pepa, Fatmir Kumbaro, Bashkim Koçi, Spartak Poçi, Kristaj Tumani, Xhevdet Alibali, Murat Kaçi, Gjeto Çutaj, Marko Dhamo, Recep Kërçiku, Fehmi Xhema, Shahin Çela, Mefail Belia, Zamir Caka, Leonida Gjermeni, Spartak Braho, Mejit Hajdari, Muhamet Bela, Latif Lato, Barthyl Kondo dhe Baftier Malo. Ishin përzgjedhur si me dorë, njerëzit më përfaqësues në kupolën e PS-s dhe në rrethet kryesore të vendit nga jugu në veri, pavarësisht se pushteti i Berishës në vitet 92-97 mbahej me spion sigurimi, prej të cilëve 10 ishin ministra, 94 ishin deputet, 58 ishin ambasador, 1300 zëvendës ministra, prefekt, zëvendës prefekt, kryetar PD-je, drejtor të lartë në qendër dhe në rrethe, asnjë prej tyre nuk u dekonspirua. Ata mbaheshin në kontroll për të shërbyer të nështruar nga vetë Berisha, i cili kishte në tavolin dosjet për secilin. Këto ishin metodat bizantine të mbajtjes së pushtetit nga Sali Berisha në të gjitha kohët, godit kundërshtarin aty ku se prete me dosje të sajuara dhe mbaj afër nga PD të gjithë ata që kishin dosje sigurimi, maskarallëku apo vjedhje. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.